Ma për mi jemi ne, shtë ka i falje u të dhafë. E, edhe më ke pyt për te. Pa, e ka i pak i mrapë. Edhe më ke pyt për te. Pa, edhe kam pyt për të mbuë, pa. Pa, pyt për të mbuë, pa. Pa, pyt për të mbuë, pa. Maron, mi jemi më nukë. Të në ndema. Në ndema. Të një kam e falje. Sa e më ke pyt për te? Pa, e më të një ndema e. Ishte dalë pak më një spas. E më ka një gjenë. Ishte ujkë. Pse më përket përgjitë? Pa, e kam këtë gjemë mangë. Zepin, pa. E më të një. Pa, e më të një. Ujdojtë ku ndole vëngoni, ku që futi mërë? Ku që futi?